Pa nuk duhet flasun se ka luajtur rol kur vetë faktet e kohës flasin për rolin. Në veçanti fakti që banorët e Slupçanit dhe rrethinës si tërsi, si zonë, nuk patën lëshu vatrat, flet për vete, për esencën e asaj se çka ishte lufta e 2001-shit. Nuk ishte se vetëm se aktivitet dhe veprim i pjesës uniformume, por ishte i kyçun i gjithë populli dhe ajo e ka peshën e vetë rrënjësore për atë çka është dhe suksesi përfundimtar i UÇK-s në 2001-shit. Tribunali për Jugoslavinë ka qenë i formuar dhe ka pushuar se ekzistuar. Dhe mendoj që ajo më mirë e di që ajo punë nuk bëhet, është në suazat të fushatës parazgjedhore, duke llogaritë se mban epitetin e profesoreshës së drejtës kushtetuese dhe ndërkombëtare, mendoj që ajo më mirë e di se ajo punë nuk bëhet, po është çështje për efektet të zgjedhjeve në komunitetin e Maqedonisë të bën efektin e duhur.